J'ai comme vous, comme nous tous, sikurse ju të gjithë visionné e kam parë cette këtë video et je veux ici dire dhe évidemment dua të them sigurisht, dua të them familjes Jashemit, mbështetjen tonë, dashurinë tonë et le dire à l'ensemble des familles tua them këtë të gjitha familjeve që kanë fëmijë apo të afërm që janë marrë pengë, që janë deklaruar të shtukur. Ministri është takuar me familjet kur shkoj tek ato të djelën. Franca është mobilizuar plotësisht për të bërë gjithçka për çlirimin e tyre. Kemi kontakte me autoritetet izraelite. Kemi kontakte me shumë puissance ami intermédiaire avec le Hamas me Hamasin për të arritur çlirimin e pengjeve francezë dhe të gjithë pengjeve të tjerë. Franca ka dënuar gjithmonë shumë fort këto praktika, por marrja e civilve peng si ushtarak, marrja e të gjithë pengjeve nga të gjitha kompozitë është e tmerrshme dhe e paplanueshme, neveritshme. Pra ne po bëjmë gjithçka që kemi në dorë për të arritur çlirimin e tyre, por dua të tregojmë shumë me kujdesshëm, më kuptoni, nuk mund të them më tepër, së pari për të mos krijuar pritshmëri që mund të zhgënjehen dhe sidomos për të mos thënë në rrezik negociatat e shpeshta që jemi duke kryer, po negociata vazhdojnë, orë pasore ne ndjekim këto negociata, duhet të them familjes së Hashemit dhe të gjitha familjeve që bëjmë absolutisht gjithçka që kemi në dorë për të arritur çlirimin e tij si edhe të pengjeve të tjera. Kam pasur rastin të bisedoj me kryeministrin Netanyahu që në fillim me presidentin e autoritetit palestinez, me presidentin Herzog dhe me të gjithë drejtuesit e zonës, me të gjithë drejtuesit e zonës dhe kam 10 ditë që e bëj këtë. Kam shprehur solidaritetin ton për Izraelin, popullin izraelian, prej sulmit terrorist që pësuan, dhe u shpreha gjithë mbështetjen me qëllim që Izraeli të mbrohet, dhe kohë disë të fundit kam kaluar dhe mesazhe alarmi ku kam kërkuar respektimin e të drejtës humanitare, të drejtës ndërkombëtare dhe mbrojtjen e popullsive civile dhe mos përshkallëzimin e konfliktit në Liban. Ne qëndrojmë vigjilent dhe të angazhuar. I kërkova ministres si punëve të jashtme që të shkojë në rajon, ajo do të zhvillojë një turne rajon. Unë do të shkoj në këtë rajon sa po të vlerësoj se kemi një agendë të dobishme dhe veprime shumë konkrete për të zhvilluar atje. Do të vazhdoj konsultimet, negociata, diskutimet, por vullneti është që do të shkoj atje kur të kemi një marrëveshje konkrete, qoftë për mos përshkallëzimin, qoftë për çështjet humanitare.